E pranon. Veton Berisha, përshëndetje. Përshëndetje Ermal. Uh, Veton, mirë, jemi drejtpërdrejt në emisionin Debat Plus, nuk do t'ju marr shumë kohë. Uh, kanë uh, kanë filluar ditët të ecin, e diela është dita e fundit e afatit për të krijuar qeverinë. A mund të di po. Veton Berisha nëse është duke u diskutu me ju për ta votuar qeverinë Kurti? Jo, fare. As ju ka kontaktu kërkush? Absolutisht jo. Veton Berisha, faleminderit shumë. Respekt. Respekt. Sot e martë sot. Pra, pra, pra që shkështë edhe të folë, dhe më Kërkoj falje. Veç po. do të do të provoj edhe deputetë të tjerë me kontaktu në raport me deputetin a naj Veton Berisha tjetër. Se za Veton Berisha në Kosovë. Ai gore, ai gore. Zani ishin ti, mos u si çfarë po jo jo. Ai të thonë unë jo jo, ama të thotë ti si je deputet. Jo. Berisha thotë jo. Unë kam Unë mendoj që, do më thonë, sjellja politike do të më thonë e përgjegjshme, do të më thonë i kujdesshëm ndaj votuesit.